Përshëndetje të dashur në zëns, ka ardhur koha që të mbajmë së bashku lëndën e gjuhës Shqipe me muar simtarën Shqipe Gashi Rama. Gjatë kësaj ore, në zëns të dashur do të flasim për ftesat. Ju duhet të japë një librat në gjuhë Shqipe, faqe 47. Rezultatet e të në zënit për urmësimore janë identifikon ftesën nga shkrimet tjera, shkruan ftesat të ndryshme, argumenton shkrimet, dhe fjalë kyç kemi zgjedhur ftesë formale, jo formale. Së pari nxënës të dashur duhet të dimë se që janë ftesat apo që është ftesa. Besoj se gjithë keni dëgjuar për ftesa, gjithve në familjet e jua e ju kanë ardhur ftesa, por nuk keni shikuar do të thotë se që është ftesa në mënyrë të nocionit. Pra, ftesa është mënyra komunikimit për të ftuar një individ ose një grup individësh në një veprimtari të organizuar nga pala dërguese. Ftesa përdoret për rastet të ndryshme si takime poetike, aktivitete kulturore, ditë lindje, raste familjare, veprimtari sportive, e tjerë ftesa u përgjigjet pyetjeve kosh, ko, kur, si, qfar. Ta një nëzën së po i shrihni disa loje të ftesave. Pra, njëra është ftes për 100 vjetorin e pavarësisë Shqipërisë, ma ndej, kemi një model ftese, vetëm si estetike e saj duke, se nuk e dim do të thotë për qëfar bëhet fjalë, Si duket, kemi një model ftese tjetër, e cila është për ndonjë aheng, dhe një model ftese për ditëlindjen e fëmijës. Por cilat janë materialet e kërkuara do të thot për të punuar një ftesë? Nëse keni vendosur tashmë për një model kartoline, mund të zgjidhni materialin që do të jetë i dobishëm për ju. Për shembull, nëse vendosni të qepni lodra të mdha, do i duhet një pëllhur, gëshër, fije, një gjilpër, lesh, pambuko, se dimërus, estetik. Gjithashtu mund të shkarkoni nga interneti skemat elementare për qepje në lodrave të vogla, copa të vogla, kartoni ose letër të trash, që mund t'i i bashkan gjitë një lodrave, ku do të shkruhen informacione themelore. Po sa ko duhet për të bërë një ftesë? Pra, në varësi të opcionit që keni zgjedhur, varet dhe sasija kohës tuaj të kaluar për të kryuar një ftes për ditindje me duar tuaja. Nëse keni të menduarit kryuës dhe ju e dini se si të merni me gëshar dhe njëtës, atëherë shumica opcione për kartolina nuk do t'jen të vështira. Nëse jeni një mjeshtër i origamit, atëherë kjo është edhe e shpejtë për ju dhe interesante për mysafirët. Por nëse nuk dini se qëfar është origami, është më mirë të mos humbë një ko për të. vlen të zgjidhni një opcion tjetër të disponuashëm. Pra e shihni në zënës të dashur, se sa ko duhet për të bërë një ftes. Dhe tani, do të shohem se cilat elemente duhet të përmbaj një ftes. Pra, një ftes duhet të përmbaj Emrin dhe rangun e personit, e primtaris, dëshiren e ftuasit, të ftuarin emrin dhe mbiamrin e ti të shkruar me dorë para prir nga titulli që ka. Për shambon nësë është profesor, doktor, general, kolonel e të tjera, titulli vendosit para emrit dhe nëse nuk ka titull atëherë vendosit vetëm zotri ose zonjë lojve primtaris, do të thot është dar, koktej, për urem, dit e të tjera, ma ndej vendi ku do të mbahet, data, ora dhe shënime të veçanta që është jetë siguris. Dhe për detyr shtëpi e nëzën së të dashur, ju mbetë që ju të shkruani njëftes dhe tema për cilën ju duhet të shkruani është diplomimi emë. Ka që ishte për sot në zënës të dashur, besoj se i kuptuat këto që i sëqaruam së bashku, mirë mbejtë shenë.